Deklaracionin, ka pasur një takim sot kryeministit Kurti me ambasadorët e shteteve të Kuwaitit, s'ka zbrapsje nga Kurti. Kurti thotë që s'ka asociacion për antarësim të Kosovës në këshillin. Shiko, Kurti është një djalë inteligjent, edhe ka ardhur me demokracinë në pushtet. Ne jemi shtet demokratik, e pranojmë si institucion, ai gjithherë duhet të mendoj se nuk është kryeminist i vendosjes, është kryeminist i qytetarëve edhe atyre që kanë dhënë votën. Edhe ata që kanë votuar, mbi 50%. Po, edhe ata që kanë votuar, është kryeminist edhe i atyre. Dhe duhet me folë si burë shteti, duhet me qenë më serioz. S'po flet në një formë të tillë? Nuk është, unë e konsideroj në bazë praktike, do të thonë përvojës ime politike, dhe diçka veçare, lideri duhet të fletë serioz në situata të caktuara, si kemi të bëjmë me shtete të cilat janë mbi 200 vjet shtete. Ata janë tepër serioz në situata të caktuara. Dhe faktori ndërkombëtar, ta quajtash, janë bars për zgjidhjen e problemit politik të Kosovës. Asociacioni është një etnitet, person juridik, demokratik, të cilën shumica shqiptare ka për detyrë marrëveshje ndërkombëtare edhe në ligjin pozitiv, se është ligji që është aprovuar në parlament, ligji për asociacionin. 84 vota i kanë marrë për, një ka qenë kundër, një abstenim. Ligjet të cilat kalojnë në parlament, qeveria është e detyrueshme si në aspektin kushtetues të ligjor të zbatojë. Kështu që presioni... Po kur të thotë që e ka pranuar, zote, kërësi, që të rasituacionet, për jo të dalë nga pako e marveshës së Bruxellet dhe Ohrit. Tash, ta spigo e herë, disa herë e kam spigu. Pushtë, që kjo asociacion dalon prej asociacionit tonë që i kemë sot nga aspekti i pushtetit. Pushteti është ekzekutiv, po është komunal. Dhe thuhet aty në nenin 3, më duket, më thuhet se nuk mund të ketë kjo asociacion pushtet më të lartë se komunat. Decidivisht është kjo. Ta kemë parasysh. Është problemi i menaxhimit këti. Nuk është shumë problemi i projekt statutit. Sepse bota perëndimore, amerikanë sidomos, na kanë leju se dy institucionet tona ta trajtojnë këtë çështje, qeveria dhe gjykata kushtetuese. Të cilët jemi sovran, gjykata kushtetuese është sovran me vendos për projekt statutin. Nëse në do një dispozit, o në do një nën, ose do një pik, është në kundërshtim me kushtetutën, nuk guxon gjyqtari gjykatës kushtetuese ta tejkaloj, sepse ka dhënë betimin në parlament. Gjyqtarët e gjykatës kushtetuese zgjedhen në parlament, janë përfaqësues të popullit. Unë kur jam zgjedhur 74 vota e kam pas. A kupton? Kështu që kryeministri duhet me qenë fleksibil në këtë drejtim. Çfarë duhet të bëj sipas? Duhet ta dërgoj në gjykatën kushtetuese. Këtë s'po e bën. Qëndrimi i fundit është kë? Jo, do të thotë me 16-tin kemi kohë. Te me 15-tin. Te me faktikisht te me 17-tin. A presni që të ndryshoj qëndrim? Unë besoj që po. Besoj që po, kam pasur edhe këtë mendim, besoj që po, por nështë duhet të gjenë do një modalitet. Për ndryshe, asni sankcion mund të ketë tjetër kryeministri vetëm me shku në opozitë, ose